kam dhuratën e parë të vitit të ri, pas vitit të ri për t'ju dhënë. Më dëgjoni me kujdes. Duke nisur nga tani, ju dua shumë. Shumë. Heu bre! Duke nisur nga tani, mund të bleni biletat për të parë filmin I Love Tropoja. Në të gjitha pikat Easy Pay dhe Big Market. Gjithashtu mund të rezervoni online në linkun në bio. Ha? Në një bileta, ha? I ke në këzitha pikat Easy Pay e në këzith Big Marketet. Drejtë uni atje, me vrap! E po mjaft, pra mjaft, mjaft, më në fund beraku që kishit, u shduk. Më në fund biletat e filmit të ri, I Love Tropoja, mundi gjeni pran Easy Pay dhe pikave të Big Marketit. Kujdes, kur të shkoni të prisni bilet, mos haroni të mbathurat. Guys, I know you're all waiting for the tickets. The good news! The good news is the tickets are out now! You can buy how many you want in all Big Market and Easy Pay. I love to be an actor and I love Tropoja! Hey, boll me depilimin, nuk vlen për asisam. Me vrap me ble biletat për filmin I Love Tropoja. I ke gjithkun te pikat Easy Pay edhe gjithkun ku shkruhet këtu shiten biletat e I Love Tropoja. Për me prenotu online e ke te linkun bio. Hajde. Po. Hajde. Heu bre, ato ropt. Kanë fillu me fshit biletat e filmit I Love Tropoja. I keni në për gjithë pikat e shitjes Big Market dhe si thojshim e a sy pa Love Tropoja bre. Eu! A të ropt bre. Einstein i tregoj njerëzimit teorinë e relativitetit. Galileo Galilei i tha njerëzimit që toka është e rrumbullakët. Dhe unë, me që jam cilësuar si më i bukur i filmit, po i përgjigjem pyetjes: ku shiten ato bileta, më vllai? Në çdo pikë Easy Pay dhe Big Markets.